Lësha i tregon nëse ka dhënë apo jo dorëheqjen si ministër i brendshëm. Ministri i brendshëm Sander Lëshaj nuk do të jap dorëheqjen për t'u larguar nga qeveria Rama. Për sa kohë është në vullnetin tim, unë do të jem ministër i brendshëm dhe treguesit në teren nuk më bindin për diçka tjetër. Lëshaj u shpreh se mendon se po bën një punë të mirë me sigurimin e rendit të sigurisë së vendit. Sot drejtoj një ministri që mund të dalë me treguesit më pozitiv për rendin dhe sigurinë. Prej disa javësh në media është folur për një largim apo dorëheqje të ministrit Lëshaj, veçanërisht pas një sër ngjarjesh kriminale, të cilat policia ka dështuar t'i parandalojë dhe t'i zbartë.